Po, unë besoj që ka ndihmuar edhe kampionati shqiptar të rritet. Sepse edhe në kombëtare ka lojtarë cilët Silvinho llogarit të jenë në grumbullim të kampionatit shqiptar. Flori, po. Thesha e patët vështirë momentin kur vendoset që të përfaqësoj Shqipërinë, jo Kosovën. Kjo është një, besoj, është një Po. vendim i rëndësishëm dhe keni ndikuar ju apo ishte që Zgjedhja e ti. të dy në të njëjtën linjë, pas do të luani për Shqipërinë? Nuk e dëgjoj. Po? Nuk e di nëse na dëgjoni. Atëre, po, Flor, përsërite. Atëre, a ishte vështirë të merre vendimin për duhet për profesorën e Shqipërisë apo ishte diçka krejt normale? Jo, nuk është e ka vendimi përfaqësuar Shqipërinë ishte i mirëseardhur dhe i shumëpritur. E këshilluat të zgjidhte Shqiprin apo Kosovën? A ka pasur ndonjë ftesa nga Jo, Kosova? Jeni ju i... e ka zgjedhur vetë dhe unë e kam përtrah. Zgjodhi vetë të luante për Shqiprin. Po, A ka po. pasur ftesa? Nga? Nga Kosova? Po, i Nga përfaqësuesja, po? ka pasur ftesa në disa lojë miqësore, si i quajmë ne. Por në ndeshjen zyrtare nuk ka pasur. E kuptoj. Ndjeni keqardhje apo jeni i lumtur që luan me kombëtarën shqiptare dhe që do jetë në Gjermani? Po, jemi shumë të lumtur ne edhe si familje, prandaj edhe sot jemi komplet familja, jemi sot për të festuar dhe për të fituar dhe për të siguruar vendin e parë në grup. Më tregoni pak, vetë ai si e përjetoi kualifikimin, çfarë ju tha, emocionet, ndjesitë që ju krijuan? Po, mirë, shumë mirë e ka përjetu kualifikimin, është gëzu shumë me zi pret vitin tjetër për të filluar garet në Nga i ka Gjermani. lindur dakut të djalit tuaj, Mirlindit në këtë rast, dashuria për futbolin, a keni pasur ndonjë në familjen tuaj që e ka nxitur apo vetë? Jo, nuk kem pasur ashtu, po ai është si fëmijë e ka dashuruar shumë futbollin edhe ne e kemi përkrah vazhdimisht përkundër sfidave që ka pas pengesave e po me vetësmëri të madhe dhe karakter të fortë i ka kaluar të tha. A e ka një idhull, një futbollist që e preferon më shumë nga të tjerët dhe me kë skuadër është tifoz në Europë? Po. Më dëgjoni Nuk ju... me cilin futbollist ka si idhull dhe për kë skuadër në Europë bën tifo? A, tifo kën për Manchester United e ka idhull. Po një futbollist? Futbollist Ronaldo e ka e ka si në qef. Po. Dua edhe futbolist e Manchester gjithë. Ata i preferon gjithë Manchester United. A keni një koment për trajnerin Silvinho para se t'ju falenderoj, më thoni një koment të fundit për trajnerin. Po unë trajnerin e përgëzoj shumë e përgëzoj dhe shumë e çmoj. Shumë është trajner profesionist. E ka bërë ekipën shumë të mirë. Edhe besoj që ka me pas sukses edhe në Gjermani. Të falenderoj shumë dhe juroj suksese djalit tuaj edhe të gjithë kombëtarët shqiptare në vijim. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe nga ju. Ishte shumë kënaqësi. Edhe... Shumë faleminderit edhe suksese.